shkurt është tash, veç kush s'don, se ma lezet se me agjeru e tash Ramazanin nuk ka qenë kurrë. A jeni bo gati për Ramazan? Po vëllai, më fal, dhon Zoti ymër. Sa vjeçar je? 74 vjet. 74. Sa Ramazan e keni në krejt? Krejt, vëlla, gjithë. Veç është orë kërë më konë jo. Po, a? Se krejt i kom një më. E familjen një një. Po, Edhe folmi. Veç në po dy. Për kundër moshës që e ki. Apo të mëndën pensioni? Se kam go leq. Zoti na ndihmon. Do unë e kam pi 50 vjet e kam lënë tek. Veç kam thonë se pi më dhe që me si kat, krejt shkujnë. Zoti na bëftë kabull, na pranoftë. Për hajr juve. Për Allah. Po, jemi përgatit mirë, i kom agjeru të hanë të ejtë të mujt Shaban. Jam 75 vjeç. Veç sigurisht një 44-5 Ramazana, po. Dikun pej moshës 6-17 vjeçare. Po, Krejt agjerojnë. Krejt Sonte kësmet kemi dalë teravi? Kësmet në pasht bo Zoti, po. Koha e shkurt është tash, veç kush s'don, se ma lezet se me agjeru e tash Ramazanin nuk ka qenë kurrë. Unë veç me pas vullnet edhe dëshirë me koni besueshëm. Që aty o qëllimi. Me koni sinqert, inshallah gjithë e agjerojnë me sukses e me vullnet, e inshallah gjithëve na i pranon Allahu i madhërishëm. Allahu na lehtëson me agjeru Ramazanin sa ma lehtë. Bereqet i Allahut, dyshysh se di, është krejt komplet një ndjenjë tjetër, se me hi me një botë tjetër, se është muj i shejt i Ramazanit.